Ndër problematikat shqetësuese që hasen në ditët e sotme të të rinjt janë mungesa e tolerancës e paragjykimeve dhe mos respektimi për shkak të përkatësisë sociale, kulturore, ekonomike, fetare, etnike. Në këtë kuadër, është zhvilluar në shkollën e mesme Leonik Tomeo, dita e hapur me temë Toleranca për diversitetin, duke qënë se shkollat nuk janë vetëm institucione edukimi, por edhe qendra të komunitetit lokal. Promovimi i tolerancës dhe diversitetit mbetet një sfidë për shoqërinë shqiptare. Ndaj, sipas përfaqësuese së qendrës Altri, Adela Kula, qëllimi është që mesazhi i projektit të përcillet tek të rinjtë. Qendra Altri me mbështetjen financiare të Fondit Kanadez për iniciativa lokale dhe të qeverisë australiane, po ju ka nisur një iniciativë që për disa muajsh, iniciativën për promovimin e tolerancës dhe respektit nëpërmjet edukimit të të rinjve dhe nxitjes së partneriteteve. Qëllimi është tek të rinjt që janë target grupi i kësaj iniciative, të promovojnë vlerat e qytetarisë demokratike, ato vlera që duhet karakterizojnë një qytetar aktiv në një shoqëri demokratike. Qëllimi është promovojë toleranca, mirëkuptimi, bashkëtesa fetare dhe të targetojnë ato komponentë shqetësues që janë ndërmjet të rinjve. Kjo shkollë ka aktualisht 1000 nxënës, nga të cilët 90% i përkasin krahinave të ndryshme. Drejtori i saj, Tomora Galliu, në fjalën e tij, përmendi faktin që jo pa qëllim janë përzgjedhur të 28 senatorët për të marrë pjesë në këtë takim. Janë ata që duhet të përçojnë dhe të promovojnë të parët tolerancën. Ne sot këtu kemi përfaqësues nga të gjitha klasat, senatorët e shkollës janë sot në këtë takim. Jo pa qëllim janë senatorët, që të gjithë atë problematik, atë diskutim që do të bëhet në këtë ditë të hapur, të përcillet në përklasat e tyre dhe pa dyshim që të diskutohet dhe nuk jemi me imunitet, se ndonjëherë dhe mund të ketë në një rast, por që të diskutohet që edhe në qofë se ka problematika, pa dyshim që të ka përzien me mirë kuptim, me tolerancë, me mirë besim të njëri tjetëri. Ndërsa për Miriam Retin, drejtuese i qendrës e zhvillimit të shoqërisë civile, kjo mbetet një sfidë, pasi është një temë pak e njohur dhe pak e rrahur. E quaj një sfidë të madhe edhe për ne si, të themi, persona që punojmë në shoqërinë civile apo në rrethet akademike, sepse është një temë pak e njohur dhe pak e rrahur në Shqipëri. Temat e sotme shumë shqetësuese nuk janë më tema që janë klasike, përdorimi i alkoolit, i drogës, dhuna në familje, që sigurisht janë reale, por janë edhe temat të tjera sensitive që po qëse nuk menaxhohen mirë nga pikpamja sociale në shoqëri, mund të degradojnë në të ardhmen dhe të bëhen shqetësuese dhe të bëhen problematike. Arsimi ka një rol vendimtar në përgatitjen e të rinjve shqiptar. Ndaj synimi është që në fund të këtij projekti, vetë të rinjtë ofrojnë zgjidhje. Ne synojmë që së pari të rinjtë të kuptojnë problemet shqetësuese dhe më pas të jenë ata pjesë e zgjidhjes. Në aktivitetet të tilla, nëpërmjet ditëve të hapura, që janë në kuadër të një fushate ndërgjegjësuese, të rinjtë paraqesin konceptet e tyre, të tolerancës, mirëkuptimit, por edhe të problemeve shqetësuese. Dhe nëpërmjet prezantimeve të tyre, ne synojmë që ata vetë të ofrojnë zgjidhje. Toleranca dhe respekti mund të mësohen me qëllim që të shmangen keqkuptimet. Dhe ky projekt, i cili është për dhe pram të rinjve, mund të realizoj këtë.